në kujtes familjen e komandantit legendar Adem Hamz Jashari. Kompleksin Adem Jashari e emocionit e në kulminat, sa vim, ka plojnë, kom një parë rëndqetit. Pikërisht në këtë vend, në zemër të Prishtinës, me 28 nëntor të këti viti, kryeqyteti jonë do bëhet me shtatorin e komandantit legendar Adem Jashari. Ai pro është i gjatë. Dhe ky është ai manifestimi që në rrethona lufte e organizuam në Prekaz. Që mundësisht mos të aktroj, po të paraqesëm fëtyrën figurën e Adem Jasharit. U shkëthy për i beti mbulun me qëtë pjesa loqit e gjakut e gjitha e ka kërku një kongë po bashkë me neve dhe e ka këndu. Mos ishi këto tri shkore, sot nuk do të kishim gjeri. Dhe a ka më mirë se sa datat të tillat na bashkojnë të gjithë shqiptarët kudo që janë. Gjithë valtarët vinë nga shoqëritë më të famshme kulturartistike nga Maqedonia Shqiptare. Dhe çdo këngë patriotike mu më kujton periudha. Qeri me shote Galica, nusja e maleve nga Drenica. A dhe dashuria e di sakt që është më e madhja. Veheu kur vika, tia i sufo qenili. Kam ndërprer rrugtimin tem në specializim si ginekologe, duke u bashkuar ushtrisë lirimtare të Kosovës. Në luftën e fundit dhe kontribut të madh, kanë edhe nënat e vajzat tona. Ku me e marë, me uni pushka e parë, se na ishim në randin e parë për me shku, edhe kjo s'ka pas asht një dilemë të one. Mas fështiri, kur ka qenë, e ndzirësha aparatin edhe ju thëjshë bashk luftetarë, ju thëjshë po fotografuhum. Më thoi që në disa për i tyre, jo se është rëzik që farën, lejë aparatin. Jo thoi që se unë e kom parandjenja që s'ko mu vra. Të bësh diçka për atë dhe nuk përseritet ma asë një herë. Ke qenë vetëm 10 vjeqar, por në krahë të babës. 10 vjeqar dhe si undas për asë një moment, babës dhe të herë të ka përfundu lufta. Veteranët e Kosovës që sot janë gjallë, por ka një jetë të vështirë, u dëshiroj që t'kenë ditë sa më të mira. Si se përri